përpara se të futej në program. Ndjekësja i plas bombën Jasminës, ish konkurentët janë shëndruar në personazhet më me interes të publikut shqiptar. Çdo hap i tyre pasi u bën të njohur nga programi ndiqen me kujdes nga fansat e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të cilët po ashtu interesohen për të ditur sa më shumë rreth të kaluarës së tyre, përpara se ata të bëheshin pjesë e televizionit. Jeta e tyre private është pjesë e thashëthemeve, një pjesë e të cilave nuk u vërtetuan kurrë. Ka qenë një ndjekës në një pecor të hapur nga Jasmina, ku ka pyetur direkt ish konkurentën për një histori që ka pasur dhe që përflitet lart e poshtë. A është e vërtet që ke qenë e fejuar pasi në dibër flasin shumë për ty, shkruan një mesazh ndjekësit, të cilët Jasmina u përgjigj duke mohuar një gjë të tillë. Unë në dibër nuk kam qenë që 3 vjeç kur u fejova, pasi hyra në program se para kësaj nuk më njihnin. A njerëzit e shkret, i zgjidhën hallet e tyre, kaluan tek të miat, tha Jasmina. Kujtojmë që për një fejes të mundshme më parë për një të dashur jashtë programit është përfolur edhe Lediana, madje ajo është akuzuar dhe nga vetë konkurentët për një gjë të tillë. Ky thashëthem u mohua nga ish konkurentja dhe nuk u vërtetua më kurrë.